Jam babur kohët e fundit, jam do pi kafen pa sheqer. Mos më thuj që erdhe po shbese. Pasha zotin erdhi duki. Hej, qyshi zemër? Si jeni? A je mirë? Që kjo është doktor Festik Meka i shoku jem. Qyshi? Mirë. Si kalove? Hajde shkojmë pak te zyra jote këto, se këtu e ke zyrën e punës. Ja ku është zyra punës. Jam një generale, dok, nuk besoj që po nuk këngër. Kjo është çështë natyrshëm që na ka fal Zoti, spontan, pa përgatitje pas asgjë. Erdha prej Zvicre me bo mbyllja e këtij sezoni, kam dëshirë më bone ADC Kosova. Okej, faleminderit. Tash ideja është, ju thashë shqiptarëve të Zvicrës dhe Gjermanisë e diasporës, për me pas një gojë të mirë dhe të bardhë të shëndetshme para pushimeve, mu do bukur në plazh, ma në DC me kalu pak tema. Po valla, s'vedi sa të shohin shikus, se pak tu kanë nxidhan. Po pra ne kam marrë, dhe bona në ngenin 2D dhe 3D, të dyja bona. Pastaj edhe krijon pak ngjyrë që nxjihesh për diellit, dhe pastaj do dalin hala më të bardhë. Tash Dhe gjithë vjen të mirë se ardhur. Gjithë diaspora. Nuk e di sa ban për me hek në dham, dok. Sa kushton? A sa kushton? Po. Varet çfarë materiali, po prej 80 euro deri në 300 euro. A ban veç me livrite e ju vet? Po unë s'ka problem ka. Po ju veç me hek, po edhe me vendos. Edhe me vendos ditën. Duke, çfarë mesazhi ke se kam dëshirë tash se shqiptarët e diasporës janë në pragën e ardhjes në pushime këtej. Edhe shërbimet tua që i ke përveç laborit, ke edhe shërbime tjera, na trego pak diçka, me qenë se bashkë kemi bërë edhe reportazhen, ka dalë me sukses, kemi bërë edhe një intervistë, ka dalë me sukses, sot kam vendosur jetën e reale, me të nxanë punë pa tregu. Okej, unë vetëm i kisha këshillu bashkë vendasit në diasporë që momentin që i bëjmë planet për pushim, që nëse kanë me rregullu dhom, apo me ngjit dhom, apo çka do që të kenë, ta bëjnë një plan dinamik që se di që kanë me shku deti, kanë dasma, kanë aktivitete tjera në familje, që ta organizojnë edhe ta caktojnë kohën pak më herët për një kontroll dhe përshërime që i kanë. Do të thënë një kohë pak më gjatë, jo shkurt, se as një send i shkurt nuk shkon mirë. Edhe nuk del mirë në fakt. Nuk del mirë. Rruga e shkurt gjithmonë ka dalë më gjatë. Edhe ju dëshiroj udhtim të bardhë edhe të kalojmë bukën në Kosovë. Zoti trujt, faleminderit shumë. Ku do ta shohim ADC-n? Më fal, ku do ta shohim ADC-n pas pak kohësh? Të duket jetu Po, ne do e hapim një spital rreth 5.000 metra katror, po tash 10 muaj deri në 12 muaj. 5.000 metra katror spitali ADC-ja gjigant, spitali. Shikoni e bënë follow ADC. Do kemi edhe shërbime shëndetësore përveç stomatologjisë dhe kirurgjisë orale dhe maksimacione. Okej, si përfundim, doktor, a ke pa një story të luajtur në bilard, se çysh i luaj bilardin, a e bin çon të muja jo? Jo, ande jo. Nuk e bind akoma. Nuk e bind akoma. Okej, e mbyllim këtë intervistë bashkë me Dogun. Po do të na shohim bashkë duke. Kena me fut live. Mbyllja ka me qenë me bilard, kena bo një bast me bilard me Dokin, kur shfiton, po kena gjithmonë transparent. Live dhe jemi në rrjetet sociale. Si të shikjetën në dy blej biletat nështë, ha? Gjithë mirat, me se vini. Faleminderit shumë Dogun, shumë faleminderit. Na falë për shqetësimin. Ishim edhe me Dogun këtu, edhe e bënëm intervistën mbyll se nuk ka askund më mirë se sa në këtë vend, kështu që ju falenderoj gjithëve, respekt. Kthehemi në studio për t'ju thënë natën e mirë bashkë me kolegun tim Marash Ulaj, edhe mbyllet ky sezon me sukses jashtëzakonisht madh. Faleminderit shumë.